Ne gjendemi këtu. Mund të kalojë një jetë njeriu, mund të shkojë 30 herë në votime dhe nuk i qëllon që të jetë pjesëmarrës në një palë zgjedhje që lidhen me historinë e vendit të vet. Vazhdon jeta demokratike. Ne na qëlloi 11 maj. Duhet ta bëjmë. Duhet ta bëjmë. Duhet ta bëjmë realitet. Dhe demokratëve, se këtu në Durrës keni demokratë plot, ju them që kjo është një mënyrë edhe për të shëruar atë palo parti, se as parti nuk është më. Duke tharë atë kënetë dhe duke lënë të rilind diçka aty. Tani jo se mua më ha shumë meraku çfarë do ndodhi me ata. Fare. Por logjika e do kështu. Ne ishim në Kavaj sot në mëngjes. Në Kavaj, që me që Kavaja me dy gishta më, me dy gishta, dy gishta, dy gishta, dy gishta më, ato dy gishta na u bën. Edhe primaret. Kryetari i Partisë Demokratike të Kavajës fiton primaret në gjithë Tiranë. Nuk është në listën e deputetëve asgjëkundi. E hëngri bufi. Dhe jo vetëm ai, po ka plot dolën në primare, ai sikur i tha: "Po dilni t'ju shoh herë, kush jeni ju që qekeni me vota?" Edhe trak, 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 i kullufitit gjithë. Tani, demokratët nuk kanë për të ardhur në pushtet edhe ca kohë. Po të paktën të mos shkojnë keq e më keq e më keq, se dëgjoni këtu çfarë po ju them. Në 11 maj, unë nuk e di, akoma kur shkojnë në kuç do ta shkruaj rezultatin, po di të them këtë. Ne do të marrim fitoren e 10 dhe do të jetë një fitore me notën 10 për ne dhe ata do të marrin rezultatin më të keq mbas atij të 97-ës. Këtu do jemi. Sepse atë meritojnë. Atë meritojnë, atë do marrin. Por nuk është puna, përsëri po e them, se ç'do marrin ata. Puna është se sa ne në 11 maj të gjithë bashku do jemi në gjendje që të shkojmë përtej kufirit të partive dhe sa ju, se te ju e kam gjithë shpresën unë, te ju, se burrat ulen atje në kafe edhe fillojnë: jo PS-ja, jo PD-ja, jo ky, jo ai, jo këto, jo ato. Sa ju, se kush ju ka ju, ka dhe burrat, dihet, do arrini me fqinje, me shoqe, me kushurira, me krushka, me ku di unë ça keni, që t'i tërhiqni dhe t'i bindni. Dhe sa do t'jeni në gjendje të tërhiqni shoqe, mike, demokrate. Dhe në rastin më të keq, t'i thoni: "Veje burrin në gjumë atë ditë." Se si e din vetë ato, nuk e di. Veje në gjumë burrin. Mos dali fare. Hiç. Mos shkoj fare në votim. Se janë ca që thonë: "Nuk votoj kurrë për." Po mirë, po mos voto për Partinë Socialiste, dakord. Po tash gjithë këto zonja këtu, ja ku është. Ça ke me Klodin, për shembull, një demokrat, doktoresh, ka shërbyer atje. Ani e prezantoi, tha doktoresha e zemrës. Se Klodi është doktoresha e zemrës tonë, po është dhe doktoresh për zemrën e miletit, se është kardiologe. Je demokrat ti që nuk e boke dot ti atë krim që të votosh për komunistat. Okej, voto për Klodin edhe mos voto për ne. Po Klodi t'jepja të paktën. Edhe kështu, me spond i bashkohesh Shqipërisë në BE. Ja ku është Milva. Qa lidhje ka Milva me komunistat e me gjyshin që ke ti të pushkatum? Jepja votën Milvës. Ja ku është antarja e Këshillit Bashkiak. Shife me sytë si dylbi pirati. Jepja votën. Jepja votën, se. Se shikon larg. Edhe vajzat e tjera këtu, se për burrat pastaj nuk e di. Po të paktën për këto, ja ku janë këtu. Jepi votën. Se më thoshin mu, Edi Rama del dhe i thotë vajzave socialiste ndauni nga të dashurit demokrat. Jo, më unë s'i them ndauni. Fare, ja juve ku jeni aty. S'po i them ndauni, po them ky është testi. Keni mundësi t'i testoni, mër, çfarë janë këta njerëz? I kanë janë me men apo janë çyryk? Është ti vlla ku je? Je për Shqipërinë në BE apo je për në kënetë? Po të tha ai jam për në kënetë, do shkosh me atë ti? Dhe hik në kënetë, mirupafshim. Ka çuna tjerë Durrësi plot. Ç'muhabet është ky? I thot Edi Rama ndajini. Jo mos i them ndajini, unë i them shpëtojini. Merrini me vete, mos i lini shkojnë në kënetë. Merrini me vete drejt BE-s, jo në kënetë. Po tha ai unë du të shkoj në kënetë, se kështu më ka thonë baba. Po hik ore.